O moj Greta me gërsheta I bën punët me paliçeta Shpia është shumë e pastër Na gjuajtën me vezë dhe me domate kur dalim nga këtu jashtë O moj Greta Juela! Përshëndetje! Përshëndetje Juela, si je? O Juela ja kthen buzëqeshjen. Imagjinoj personazhin e ky portokalli sa Po herë katër flasin veta ky në sallë. Juela. Rëndësi ka që janë katër, u bën pesë. Juela, si je? Si drita. Si drita. Ua! Mirë! Mere! Jo, jo, mere! E po mirë tash, atë e bën ti mirë, ose bëj dot mirë. Okej. Ë, mund të bashkoni afër meje se kam nevojë për ndihmë vlla, se më kapën në moment të papërshtatshëm, po më kapën në dush. Dush, më, urdhë. Stage i mban dy veta se kërkova leje. Vërtet? Po. Po tjetër. Sa bukur që ke vesh. Si je? Si Si kalova? Hasmi jot, mirë si je. Faleminderit. Inshallah del Edhe- sot. Edhe unë ti. Edhe unë ti, eh, okay, edhe unë ti. Inshallah del. Votoni çik. Mirin që të gjithë sot, që të gjithë votoni Mirin, e duam gjithë fansat e mi. Mesazhi është kë doni të largoni. Votoni Mirin, e duam shumë. Si ke qenë? Ka shumë do. Vdes. Po vdes, marrë. Dalësh nga shtëpia mbaroj fare. Ë, si ke Tash unë qenë? nga shtëpia nuk dal pa dal ti. Po ndoshta dalim të dy bashkë njëkohësisht. Me zarf të kuq. Të kuq, po. Të kuq, se, si si do dalim. Çfarë opinioni keni për situatat e jashtë shtëpi? Po mirë, ta bëjmë ta vëmë këtu mirin që ta bëjmë të dy, domethënë, do të marrim Po mirë, ke bëheni Kesi dhe Miri bashkë, ose do vidon Ah, ke sa jotja. bukur, Kesi and Jojo. vazhdo. Kesi and Jojo. Çfarë opinioni keni për banorët e rinj? Banorët e rinj janë.